kemi të ftuar edhe gazetarët dhe gazetarët në gjinin asnjajse. Gazetarët dhe gazetarët. Një falenderim të veçantë dua t'ua bëj dhe nënave, mamave, të fëmijëve të institucionit të presidencës. Të cilat kanë gatuar me shumë dashuri për ju. Ëmbëlsira shumë të mira. Unë shikoj që ju e keni filluar të ta konsumoni ushqimin, t'ju bëj mirë. Të ndezim së bashku dritat e pemës tonë për jashtë. Drita që do të na sjellin mbarësi për vitin e ri. Gëzuar të gjithëve dhe kënaquni.